Vazhdoj me lajmin tjera. Presidenti Donald Trump tregoi se tarifat e larta të vendosura ndaj madrave kineze nuk do të qëndrojnë në fuqi për një periudhë afatgjatë, duke sinjalizuar një ndryshim të mundshëm në marrëdhëniet tregtare SBA-Kinë përpara takimit të tij të ardhshëm me presidentin kinez Xi Jinping. Nuk është e qëndrueshme, tha Trump në një intervistë në Fox Business, kur u pyet nëse nivelet aktuale të tarifave mund të qëndronin, po më detyruan ta bëja këtë, tha ai. Trump zbuloi se do takohet me Xi në Korenë e Jugut pas 2 javësh, duke sugjeruar se takimi mund të çojë në negociata tregtare. Mendoj se do të jemi më mirë me Kinën, deklaroi Trump gjatë intervistës, një klip së cilës u transmetua të premten. Presidenti mbajti qëndimin e tij kritik ndaj praktikave tregtare të Kinës në të kaluarën, duke thënë, ata gjithmonë kërkojnë avantazh, ata kanë grabitur vendin tonë për vite me radhë. Ai shtoi, Kina, o zot, ata i bën një numër të madh vendit tonë, ata morën para, tani është përmbysur kjo situatë. Trump theksoi qasjen e tij ndaj marrëdhënieve me Pekinin, ne kemi një kundërshtar shumë të fortë dhe ata respektojnë vetëm forcën. Komentet erdhen pasi Trump kërcënoi javën e kaluar se do vendoste tarifa shtesë për 100% për mallat kineze, duke filluar nga 1 nëntori së bashku me masa të tjera tregtare kundër Kinës. Këto kërcënime ishin në përgjigje të kufizimeve kineze mbi eksportet e mineraleve të rralla të tokës.